on this day. Viti 1792, ka lindur Gioacchino Rossini, kompozitor italian, i Berberi Sevilles, William Tell e të tjerë. Viti 1820, ka lindur në Vjenë të Austrisë, Adolf Shimo, kompozitor. Viti 1840, John Philip Holland, ingjiner irlandez dhe baba i nëndecës moderne, ka ditën e lindjes. Viti 1904, ditëlindja Jimmy Dorsey, saksofonist, klarinetist, kompozitor, lindur në Pensilvani. Viti 1960, ka lindur sipërmarrësi dhe motivuesi njohur amerikan Tony Robbins. Viti 1972, ka lindur në Madrid të Spanjës Pedro Sanchez, ekonomist dhe politikan spanjoll, kryeministër i Spanjës në vitin 2018. Viti 1992, ditëlindja reperit të famshëm shqiptar Trim Ademi, i njohur me emrin e artit Capital T.